Dhe sot të diskutojmë për një temë mjaft interesante. Do të flasim për dashurinë. A dim të dashurojmë, çfarë është dashuria, nëse ka një përkufizim që mund të themi për të, sa lloj dashurish ka, mund të dashurojmë në çdo moshë, a mund të dashurojmë disa herë. Ndoshta edhe shumë pyetje të tjera që mund t'i keni edhe ju dhe mund të bëheni pjesë e programit ton duke na telefonuar në numrin i cili do të jetë i shënuar në ekranin ton. Edhe përpara se të flasim për këtë temë, sigurisht ne kemi një të ftuar, kemi sociologun e njohur Gëzim Tushi, i cili është me ne në mëngjes e sotëm. Faleminderit. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jeni për të folur për një temë ndryshe, për një temë gatëruar, një temë zakonisht gatëruar, nga më të gatëruarat e kohës sotshme. Por dhe interesante apo jo? Shumë interesante. Dhe bukur apo jo? Shumë shqetësuese dhe bukur, gjitha gjërat i ka bashkë. Një temë komplekse, do ta quanit ju. Patjetër. Ta nisim, nëse ka një përkufizim për dashurinë, të paktën sipas jush, çfarë është dashuria? Po, unë besoj që ka mira përkufizime për këtë gjë, sepse është një temë e përjetshme, është një temë mbar njerëzore që kur njerëzimi ka filluar të bëhet i qytetëruar, që kur njerëzit janë bërë qenie humane dhe kanë filluar të kuptojnë në relacionet e tyre, do më thënë, që kur njerëzit kanë filluar lidhjet midis tyre, qoftë ato të karakterit intim, qoftë ato të karakterit erotik apo social, të mos i bazojnë më mbi bazë instiktesh, siç i bëjnë kafshët, dhe në fundit dashuria sipas mendimit tim është një nga ndjenjat e mëdha që ndikojnë në shkëputjen përfundimisht nga bota animaleske, nga bota e kafshëve. Dhe jam i bindur që është nga sinjalet e para determinante të shkëputjes dhe të shfaqjes shoqërisë njerëzore, e cila ndryshe nga shoqëria e kafshëve, që veprimet i bën si sahat, i bën të sakta, por i bën në mënyrë instiktive, vetëm për nevoja biologjike, pra vetëm për nevoja riprodhuese, nuk kanë ndjenja, por kanë instikte, njerëzit u bën njerëz që filluan të komandojnë në mënyrë të mrekullueshme tri pjesë të rëndësishme që ka njeriu, atë që ka të bëj, se me siguri që do dali gjatë diskutimit, pjesa që ka të bëj me nevojat e trupit, dhe këto janë biologjike dhe në një farë mënyre janë pak të ngjashme me ato të kafshëve, nuk kanë ndryshim nga pikpamja ontologjike, nga pikpamja si thua biologjike, njeriu si format me kafshët, sepse po të shikoni të gjitha proceset, ngrënia, pirja, riprodhimi janë procese fondamentale të gjithë qenieve të gjalla, veçanërisht kafshëve dhe të njerëzve. Por njeriu u bë qenie shumë e rëndësishme, u shkëput nga bota e kafshëve, pse përveç këtij elementi ka shumë të rëndësishëm, vuri në punë, si të thuash, ju bën dhurat, apo erdhën nga evolucioni, apo ja u fali Zoti. Kjo nuk dihet tamam se si është, por megjithatë, ai pati dy gjëra të rëndësishme, spari trurin për të arsyetuar, pra u bë një qenie racionale që veprimet e veta, nevojat e trupit të tij i plotson në mënyrë të arsyeshme, me logjikë, dhe mbi të gjitha u pajis me shpirt. Besoj që shpirti është, si të thuash, selia e dashurisë, është selia e ndjenjave të ngrohta intime që ka njeriu, sepse nëse racionaliteti është i ftohtë, analizat që bën me tru njeriu, që kur merr vendime, kur vendos shoqërinë, kur bën një hap, etj, i mendon çështjet që kanë të bëjnë me të ndjenjit, veçanërisht me erotizmin, me dashurinë. Po pse nuk arrim ta komandojmë trurin në këtë drejtim në momentin kur ne duam, kur jemi të dashuruar, kur dëshirojmë një person, pse nuk veprojmë dot ashtu si ndoshta ne do donim, do të logjikojmë në një situatë tjetër duke vënë funksionim trurin? Ka dy arsye sipas mendimit tim. E para njëherë që njeriu nuk është aritmetik, nuk është formul. Pra kur thash që ka tri pjesë të rëndësishme, trupin, trurin dhe shpirtin, dhe ato janë një unitet të brendshëm individual, të veçantë, çdo njeri këtë unitet e siguron në mënyrë ontologjike, të brendshme, të tijën, personale, të papërsëritshme, dhe prandaj dhe rastet, fenomenet, shfaqjet e lidhjeve të dashurisë, të prishjeve, të shprishjeve, të hallave të tjera që ka njeriu, janë individuale, janë veçanta, pikërisht nga mënyra se si e ndërton këtë trinitet, këtë unitet, të këtyre tri pjesëve, të trupit, të trurit dhe të shpirtit, dhe e para nuk është thash, nuk është formulë, nuk është matematik. Njeriu në jetë nuk vepron me formulat gatshme. Është një qenie shumë e çuditshme njeriu. Është një qenie që shfaqet, rishfaqet, shpërfaqet, ndryshon, transformohet etj. Kjo është e para. E dyta dhe më e rëndësishmja sipas gjykimit tim, dhe kjo është më besoj interesante për ne, për ta ditur dhe për teleshikuesit tanë, është çështja që ndjenja e dashurisë ka evolucionin e saj. Ju më thatë për kufizimin, kurse unë do të them që shumë gjëra por i përkufizohen, dhe në kohën e sotshme kur ka një relativizëm in extremis jashtëzakonisht të madh, të ndryshimit të koncepteve, të praktikave, të modeleve, të moduleve, përfshirë inkluziv dhe dashurinë, është e vështirë të japësh një përkufizim, sepse sot jetojmë në një kohë të relativizmit të shumë vlerave, të shumë marrëdhënieve, shumë gjëra në të kaluar kanë qenë tradicionale. Unë nganjëherë them, ne nganjëherë kërkojmë, bie fjala, bjem në pozita konservatore,
apo bjem në pozitat të ngurta, kur gjykojmë fenomenet e reja të dashurisë të rinjve të sotshëm, pikërisht sa i krahasoj me gjyshet tona, me prindrit tan, edhe me ne pjesërisht. Është krahasim që do bëhet gjithmonë, çdo kohë. Pa diskutim. Pa diskutim. Secili brez do të bëjë këtë lloj krahasimi. Pa diskutim, por brezi, por ne, kur gjykojmë shoqërinë në tërësi dhe shfaqjen e fenomeneve të tilla, siç është dashuria me qetë, po diskutojmë, duhet të llogaritim ndryshimet dhe transformimet që pson vetjeta. Nuk ka determinant të përjetshëm për të thënë që dashuria ka këtë tipologji, duhet bëhet kështu siç e ka bërë ai dhe duhet bëhet kështu siç e bën kjo, se kjo është më e mira dhe kjo është më e keqja. Nuk është e mundur që në shoqërinë e sotshme të vendosin mizura dhe determinant të tillë që përcaktojnë fenomene kaq të komplikuara siç është ndjenja e dashurisë. E para, e dyta, jemi në një periudhë kur ne relativizmi i vlerave, ndryshimi i koncepteve tek të rinj, ndryshimi i koncepteve tek jeta e sotshme, ndryshimi i koncepteve për martesën, për familjen, për seksualitetin, për dashurinë, për lidhjet intime, të gjitha gjërat kanë mësuar ndryshime dhe ne duhet i njohim këto ndryshime, duhet i pranojmë në mënyrë që ato të jenë natyrisht adekuate, të përputhura me realitetin modern të kohës, dhe unë duhet të them konservatorëve në këtë rast që nëse mendoni që shoqërinë e sotshme dashurinë duhet ta kemi viktoriane, si në shekullin e 17 në Britani apo në vendet e tjera, kjo do të ishte e pamundur. Kjo është vetëm në romanet e Dickensit apo në romanet e tjera. Është tjetër lloj jete sot. Pra, në këto kushte, evolucioni duhet pranuar dhe ajo që është e rëndësishme në jetën moderne, në një jetë që është kaq e lëvizshme, dinamike, paqëndrueshme, me këto problemet që ka jeta e sotshme në lidhjet njerëzore, këto raportet e njeriut midis vetes së tij, ndjenjes së tij, tjetrit, partnerit dhe të tjerëve shoqërisë, sepse besoj që të bëjmë marrëveshjen e fjalës, këtu po flasim për dashurinë që është e lidhur me erotizmin apo për dashurinë në çift, nuk po flasim për për dashurinë në tërësi. Po flasim për dashurinë e fokusuar në atë lloj dashurie. Ne mund të flasim edhe për lloje të tjera të dashurisë, dashuria është një ndjenjë më e madhe se sa dashuria partneriale në çift apo jo. Ka disa lloje. Është e përhapur, është një ndjenjë thelbësore humane që duhet e cila ka psuar rupturat e veta në shoqëri. Fokusohemi sot tek raporti mes dy personave, të cilët janë të dashuruar, lidhja, marrëdhënia e tyre, dashuria në mes tyre. Në këtë kuptim, dashuria, a mund të mësohet, zoti Turshi, a mund ta edukojmë në ndjenjën? Nuk mund të mësojmë të duam një person? Nuk mund të jap dot përgjigje bardhëzi në kohën e sotshme se do të bëja gabimin e pafalshëm mbi të gjitha profesional. Është e thatë që në fillim. E thash që në fillim dhe po e them prap. Unë i kam shumë frikë gjërat që kërkojmë t'i bëjmë me të mësuar, me të edukuar, po. Mësimi është tjetër, edukimi është më organik, është një ndjenjë e brendshme. Për shembull, bie fjala, nuk ka të ri të sotshëm që nuk e pëlqen ose nuk e vlerëson modelin e dashurisë së prindërve të tij. Dhe besoj që ju e dini që modeli i parë i të dashuruarve ose modeli i parë i dashurimit për fëmijët është gjithmonë modeli i prindërve. Dhe ata kanë qejf të shikojnë fotografi, të gjejnë fotografi intime, në një letër dashurie, të dinë historinë, të dinë ato dialektikën e dashurisë, problemet, konfliktet, grindjet, pajtimet, të gjitha gjërat që ka, sepse është një vulkan i madh, vetëm gënjeshtarët dhe hipokritët mund të thonë që dashuria ime ka qenë e shkëlqyer, s'ka pas probleme, ka qenë vetëm gënjeshtarët. Koha e gënjeshtarëve dhe hipokritëve në kohën e sotshme ka marrë fund. Pra është më mirë, nuk ta kërkon njeri këtë llogari, më mirë është të jesh i sinqert, i vërtet me veten tënde, sepse natyrisht për çdo gjë që të ka ndodhur, ka motivet e veta të cilat mund të jenë të shpjegueshme, mund të jenë pa shpjegueshme, mund të jenë të dukshme, mund të jenë pa shfaqura, mund të jenë, ku diun, lloj-lloj të tilla gjëra. Pra, në këtë kontekst do të thosha që absolutisht është ndjenjë që edukohet. Dhe unë besoj që është ndjenjat humane të njeriut nuk janë një paket që falen bashkë me lindjen e fëmijës. Besoni ju që fëmija lind nga barku i nënës duke i pasur të gjithë këto module të jetës sociale për përfshirë dhe dashuri. Jo, ato mësohen, po pra, individualisht, mësohen në rrethet sociale, në organizimet e jetës sociale, mësohen përmes leximeve, filmave, kulturës. Të gjitha ato kanë një synim të madh, humanizimin e kësaj ndjenje, ndërtimin e një modeli individual të dashuruarit, padyshim, se është proces individual, njeriu është sovran, domethënë ndjenja e dashurisë është brenda trupit të njeriu, brenda mendjes dhe shpirtit të njeriu. Pra në një farë mënyrë sot nuk mund të kërkojmë që kjo ndjenjë që ka mund brenda vetes time të jetë interferuar me të gjithë këto llojet e determinantëve. Sigurisht unë duhet të respektoj një sistem vlerash, vlerat e familjes time, vlerat e shoqërisë time, traditën e shoqërisë, evolucionin e saj, modelet e mira, atë që më pëlqen mua, se në fundit është ndjenjë personalizuar. Nuk ka ndjenjë më të personalizuar se dashuria. Është ndjenjë krejtësisht e brendshme, është krejtësisht intime, është krejtësisht sovrane, nuk lidhet domosdoshmërisht me ndikimet e tjera të faktorëve të jashtëm. Në këtë kontekst do të thosha që absolutisht
zakonisht kur themi mësohet, kjo gjithmonë kam frikën e asaj e një lloj metodologjie që në sociologji, në psikologji quhet dresur. Në fakt kafshët mësohen. Kafshët ulu aty, rri atje, bëj atë, shko atje, ik atje. I mësojnë veprimet në mënyrë automatike. Dashuria nuk është ndjenjë që mësohet në mënyrë matematike, apo që llogaritet në mënyrë aritmetike dhe gjeometrike. Gjeometria dhe aritmetika e dashurisë është tepër relative, është shumë e pakonturuar, është shumë individuale dhe prandaj dhe është e bukur. Dhe prandaj në jetën shoqërore dashurit nuk ngjajnë me njëra tjetrën, po të vini re, ju kur bisedoni me shoqet tuaja, ne kur bisedojmë me shokët tanë, dikush e ka pasur në një farë mënyrë të caktuar tipologjinë e dashurisë, fenomenologjinë e saj, mënyrën e shfaqjes, të realizimit, dikush tjetër. Është ndryshme, stili e përjeton dhe shpreh ndryshe. Po pra, diversiteti i mënyrave se si dashurojnë njerëzit në kohën e lirisë është e jashtëzakonshme, kurse në kohën tonë pak 2 dekada më përpara, duhet ta dini që ka qenë gati tërësisht, mos të them tërësisht, më falni, po gati në pjesën më të madhe ka qenë e fabrikuar, sepse modeli të dashuruarit përcaktohej që nga lart, pra të rinj tanë duhet dashurojnë kështu të njëjën, në aksione të njëjën, dhe do ndiqja ai model sepse duhet të shikojnë biografinë, shikojnë çështjet e luftës klasave, shikojnë këtë, mos bëjnë, më shumë kishte mose që ndalonin njeriu të realizonte dashurinë e vërtetë, se sa liri për ta realizuar. Po mirë, përtej këtyre periudhave atëherë ose tani, dashuria, a na bën më të dobët si person faktikisht që duam një njeri, apo na bën më të mirë nga ana tjetër? Kemi dëgjuar shpeshherë që dashuria të bën njëri më të mirë, por njëkohësisht krijon edhe atë ndjesinë e dobësisë ose e varësisë nga personi tjetër. Një pyetje shumë e gjerë kjo. Mirë, natyrisht dashuria është një raport partnerial dhe besoj është raporti më i madh marrës dhe dhënës. 2 partnerë që hynë në dashurinë me njëri tjetrin, dhe këtu nuk shfjala në kuptimin vetëm fizik, sepse në shoqërinë tonë kjo dreq marrëdhënia fizike akoma është e mbivlerësuar. Marrëdhënia e dashurisë, qoftë dhe partneriale, nuk është e barabartë. Dashuria nuk është e barabartë, e kam thënë gjithmonë dhe në librat e mi, nuk është e njëjtë me seksualitetin. Seksualiteti është ka vlerën e vet, kur është i lidhur natyrisht me dashurinë dhe me erotizmin, por në fundit është një akt material i cili në kohën e sotme ja që mund të realizohet edhe jashtë dashurisë, mund të realizohet edhe në rrethana të tjera, mund të realizohet edhe jashtë martesës e tjera. Kjo shoqëria hapur i ka të gjitha gjërat, ndërsa dashuria, që ka dhe monopolin do e mos, që duhet diskutuar pak dhe kjo çështje. Sigurisht, edhe monopolin e një lloj lidhje të seksualitetit, debate shumë të mëdha kanë këtë gjë. Pra, në një farë mënyrë, raporti i dhënës dhe marrës në kuptimin që partnerët i japin njëri tjetrit, jo vetëm anën materiale të tyre, jo vetëm drejtën e përvetësimit, po përdor një term shumë obsedus dhe obsesional të zotërimit të njëri tjetrit në kuptimin fizik, që kjo është ana e dukshme e lidhjes partneriale, sepse në fundit ajo që është thelbësore, dashuria si ndjenjë në një çift nuk e lexon dot në rrugë. Pra i shikon 2 njerëz janë me njëri tjetrin, nganjëherë bëjnë dhe modelet e luksit, nganjëherë bëjnë dhe çiftin e lumtur, megjithëse që mund të kenë probleme të brendshme, mund të jetë një dashuri. Nuk është ashtu si duket. Absolutisht, ka një numër të pafund dashurisë që mund të jenë gri, mund të jenë të ndryshkura, mund të jenë false, mund të mbahen për arsye të ndryshme dhe unë mendoj që nuk është gjithmonë keq të detyrosh, sepse dhe dashuria ka të dialektikën e vet, ka kurbën e vet, ka ulje ngritjet e saj, e në një farë mënyrë nëse për shkak të një rupture që pson ndjenja e dashurisë duhet ta destruktosh atë, se tani po vija me makinën këtu te ju, me makinën e Channel One-it, po dëgjoja atje që pikërisht është ky problemi i çifteve që kanë këto disa sindroma të reja, domethënë është e çuditshme kjo shoqëria moderne. Nga njëra anë e ka liberalizuar, si thuash, në tërësi seksualitetin në krahasim me shoqërinë e skaluarës, dhe nga ana tjetër çiftet kanë filluar të kenë prirje maniakale, tendenca të kontrollit të jashtëzakonshëm ndaj njëri tjetrit, shikime të hipertrofizuara, të dyshime, mungesë besimi në një marrëdhënie, natyrisht, dhe këto janë, si thua, janë gryes, janë agent rrezikshëm që e shkatrojnë dashurinë. Domethënë, është një ndjenjë që kërkon kur lidhesh në partneritet, drejtje e mori kërkon dhe ca besim, po kërkon dhe një lloj komunikimi, një lloj kodi të ri për të shmangur nga i sindromi i tmerrshëm i ngjitjes që ka filluar të shfaqet tek të rinjtë e sotshëm, të cilët individualisht duan të jenë të lirë dhe në çift duan të jenë tmerrsisht të ngjitur me njëri tjetrin. Shikoni, unë po e them
edhe për shkak të moshës, po edhe për shkak të profesionit. Asnjë dashuri që ka brenda sindromin e dyshimit permanent, sindromin e ngjitjes, si duhet jesh i kapur prej rripi me njëri tjetrin gjithë jetën dhe gjithë ditën pa u ndarë dhe tjetër, kjo nuk ka sukses. E kanë gabim ata çifte që duan të thonë që unë jam i pandar, nuk ndahem as një sekond me bashortit dhe me bashortet. Ose që komunikojnë shumë shpesh në mënyrë të vazhdueshme, një lloj kontrolli. Mos ta bësh qëllim në vetvete, ti komuniko aq sa të do ndjenja jote, aq sa dëshiron ti, aq sa e mendon ti që është e domosdoshme, jam dakord, po nëse ne vëm determinant mekanik të kontrollit. Kjo e bën të rrezikshme. E bën të rrezikshme, e dëmton ja humbet vlerën, se imagjinoni nga një ndjenjë ngrohtë shumë e mirë, bëhet një ndjenjë bezdisë, imagjino çdo të jetosh vazhdimisht me frikën e dashurisë, të jetosh me tmerrin e saj, domethënë është një jetë në tmerr të vazhdueshëm, se ky është një problem i përditshëm. Po, ndërkohë, a mund të themi ne që në një lidhje, në një raport mes dy personave ku është dashuria mes tyre, është gjithmonë njëri që jep më shumë, që dashuron më shumë, apo këto janë ide dhe filozofira që ndoshta qarkullojnë dhe janë krijuar nga vetë personat, nuk është se kanë ndonjë bazë, apo është e përcaktuar që njëri është më i varur nga tjetri në një raport, pavarësisht nëse është mashkulli apo femra. Më lejoni të them që në qoftë se do bëjmë një analizë në kontekstin e sotshëm të ndjenjës së dashurisë, e cila nuk është më vetëm dashuri platonike, jetojmë në shoqëri moderne, e cila ka filozofinë e saj të individualizmit dhe të pragmatizmit, e cila duam s'duam ne ka hyrë edhe në marrëdhëniet e dashurisë. Pra dashuria e sotshme nuk është më eterike, nuk është një ndjenjë e kulluar, nuk është platonike, nuk është romantike nga ato që të marrësh kitarën të rish pos shtëpisë të dashurës të këndosh të natës se ikën ato, se sot jeta është shumë dinamike, jeta është jashtëzakonisht stresante dhe me siguri që po të vini re e ka kufizuar një çik hapësirën dhe kohën e dashurisë par excellence, e dashurisë së kulluar, si të thuash. E para, e dyta, në kohën e sotshme, dashuria ka filluar të bëhet një çik edhe matematik, ka filluar të bëhet si olimpia, domethënë partnerët lidhen sot jo thjesht nga një ndjenjë e kulluar, edhe kjo është. Bëjnë një lloj llogaritje? Absolutisht, bëjnë një llogari, shikojnë disa gjëra, sepse shikoni, më lejoni të them një gjë që ka pas raste të kem qenë në analiza të ndryshme dhe tani edhe një 15-16 vjeçari, dy të rinj kam qenë në një diskutim me dy të rinj, që 14 ajo dhe 16 djalë ishin bërë prindër, ishin dashuruar dhe dashuroheshin, u bën dhe prindër, por të dy ishin pa punë, të dy ishin pa shtëpi, të dy nuk ishin asnjë lloj perspektive. Një dashuri e pamenduar. Jo, kjo nuk mund në kohën e sotshme gjërat nuk bëhen vetëm me anë të shpirtit dhe me ndjenjë, bëhen edhe me të menduar, edhe duke llogaritur. Këto janë ligjet e jetës, nuk mund të bëjmë ne, nuk mund, ku do vesh, ku do jetosh, në qiell do shkosh. Ti jetosh atje, në parajsat e ndërruar, jo. Ky është rodi. Me siguri ky është edhe opinioni i gjithë prindërve që po na ndjekin në këtë moment. Në një farë mënyrë ti do marrësh atë që do, po natyrisht njerëzit kanë filluar të bëjnë edhe llogaritë e tyre. E para, e dyta, sot ju e keni parë, ndikimi i nivelit arsimor është bërë jashtëzakonisht i rëndësishëm. Për shembull, nëse në të kaluarën djali që ishte me arsim të lartë e kishte më kollaj madje her pas here e parapëlqente të merrte të dashurohej me një vajzë që mund të ishte me shkollë të mesme, sot kjo diferencë arsimore krijon probleme, është një problem që krijon probleme. Mund të mos krijojë, jo domosdoshmërisht në të gjitha rastet, por rastet janë të veçanta. E dyta, arsyet ekonomike, domethënë perspektiva e partnerit. Unë jam i bindur që të rralla do janë vajzat sot që të pëlqejnë një djalë bukurosh që është dembel, që është vanitoz, që ri klubeve, që është parazit. Megjithëse mund të jetë shumë i bukur, mund të jetë Alain Delon apo çka ky Richard Gere, e vërtet? Është e vërtet? Është e vërtet? Sigurisht. Ti mund ta pëlqesh shumë atë, ai mund të jetë shumë i sjellshëm, shumë i mirë, shumë galant, shumë i bukur, king, etj. Po s'mjafton kjo? Sepse ti mund të bësh një dashuri, dashuria nuk është vetëm një bashkim fizik momental, pastaj kthjellohesh nga mendja dhe thua shikon që je dashuruar me njëri që është parazit, që është vanitoz, që rikot, që nuk për një periudhë afatgjat, sepse nga dashuria, nga kjo lidhje e jashtme krijohet një lidhje qenësore e cila ka ca pasoja sociale dhe kjo është arsyeja që duhet bëjmë llogari njerëzit e sotshëm për ndjenjën e dashurisë, sepse e din që është një fillimi i një ndjenje që duhet jetë gjatë, duhet jetë konsistente, duhet jetë qëndrueshme, që ka pasoja ekonomike, pasoja sociale, kulturore etj. Po ju përmendët një moment edhe dashurinë platonike. Kjo lloj dashurie, a mund të na ngop, a mund të na plotësoj si ndjenjë dashuria platonike? Jo, nëse ta marrim
ad literam, domethënë siç është dashuria platonike sipas gjykimit tim se ka lloj-lloj mendimesh të ndryshme dhe secili mendon sipas mënyrës së vet dhe unë kur nuk gjykoj që kjo që them unë është kështu sepse mund mos jetë kështu ose mund të jetë ndryshe, secili mendon në mënyrë origjinale për këtë. Zakonisht dashuria platonike është një dashuri në distancë, është një dashuri e pamundur. Jo, nuk është e pamundur, po të dashurosh platonikisht, domethënë të dashurosh në mënyrë eterike, pa këto angazhimet e tjera, pa këto ngarkesat e tjera që ka një dashuri e vërtet. Zakonisht një pjesë e madhe e dashurive në të kaluarën kështu kanë filluar në mënyrë platonike, nëpërmjet shikimit, nëpërmjet shoqërimit, nëpërmjet afeksionit, dëshirës për qenë afër. Kanë funksionuar? Kanë funksionuar atëherë sepse atëherë koha ka qenë e rrafshët. Shikoni, dashuritë e asaj kohe, po themi të kohës time, kishin vetëm një pengesë. Pengesa kryesore ishte çështja e biografisë së partnerëve dhe pastaj ato ishin të tëra të rrafsha, nuk kishte, sepse nuk do të diskutohet çështje pasurie. Pra nuk është se njëri ishte i pasur, tjetri ishte i varfër. Nuk mund të diskutohet probleme të tjera që ti ke kaq dyqane, un kam kaq shtëpi, se s'kishim as nga një shtëpi tamam. Ishin pak a shumë dhe një lloj. Dhe ky rrafshim ekonomik i shoqërisë, ky si thuash stratifikim i shoqërisë së kaluar diktonte edhe tipologjinë e dashurisë. Domethënë, modelin, mënyrën, format e tjera. Edhe atëherë bëheshin llogarira, po atëherë bëheshin ca llogarira të tjera. Nëse kthehemi sot nuk funksionon. Sot nuk besoj që janë kalimtare. Shikoni, tani se që themi, nëse flasim për ndjenjën e dashurisë, sepse njeriu në jetë është e sigurt. Të gjithë dashurojnë. Tani i keni dëgjuar që edhe fëmijët e kopshit kanë filluar të ngatërrohen, thonë kam dhe unë një të dashur aty shoqen time i të dashur. Adoleshentët po kanë ato dashuritë e para që janë të moshës së tyre, të cilat mund të jenë platonike, po për fat, me sa duket nuk që kanë dhe krejt platonike në kohën e sotshme, sepse një pjesë prej tyre po shoqërohen me marrëdhënie, edhe me marrëdhënie fizike dhe me marrëdhënie seksuale, madje siç besoj të gjithë e dini që është ulur pragu, niveli i këtyre marrëdhënieve në moshë të vogël, dhe kjo janë probleme të tjera që meritojnë të diskutohen jo me ligjin, jo me shtetin, jo vetëm me shkollën, se kemi thënë që çfarë bën familja, çfarë bën. Jo, unë besoj që këto janë ca gjëra që ka nevojë që të rindërtohet stofi tek të rinjt, duke komunikuar me ta, duke i ndihmuar ata që të vetë disiplinohen në një farë mënyrë të vënë në kontroll mishin e tyre për një periudhë të caktuar, duke menduar që veprimet t'i bëjnë natyrisht, unë nuk them se janë të ndaluara, por ato duhet jenë të menduara, duhet bën të jenë rezultati një ndjenje të caktuar, mos jenë veprime mekanike, veprime për të kaluar kohën, etj që janë gjëra që janë të shumë të diskutueshme. Pra, në një farë mënyrë në kohën e sotshme, kjo ndjenjë që është kaq komplekse dhe është bërë shumë e ndërlikuar, ka filluar të krijojë probleme, ka filluar të sjellë në shoqërinë tonë shumë frikra. Dhe ju jam i bindur se jeni shumë e re dhe do e mos jeni i brezit që i diskutoni intensivisht këto punë. Frika nga dashuria është bërë jashtëzakonisht e madhe tek të rinjt, ndjenja e mosbesimit, për arsye sepse qëndrueshmëria ndaj saj dhe kjo me sa duket e ka zhvlerësuar vlerën e dashurisë, duke e menduar atë si një vlerë unikale të qëndrueshme. Nuk them me atë që dashuria duhet të jetë vetëm një herë në jetë, se ka ju më duket më pyetër për të gjatë. Edhe do t'i pyesja sërish, do t'insistoja, po ndoshta pas përfundoni këtë pjesë. Domethënë kjo është ideja që do të. A mund të dashurojmë ne disa herë në jetë? Ndoshta ne kemi dëgjuar ose dashuritë platonike, dashuritë e librave, të filmave, që njeriu dashuron vërtet vetëm një herë në jetë. A ndodh kjo aq më tepër në ditët e sotme në këtë situatë kaq komplekse ku dashuria, siç e thatë edhe ju shpeshherë, vlerësohet ose nuk vlerësohet ashtu si duhet, nisemi nga shumë gjëra, nga shumë element. A mund të ndodhë që ne në jetë të dashurojmë dhe të dashurojmë shumë, të dashurojmë intensivisht disa herë, jo vetëm një herë? Apo nuk është e njëjta gjë? Tash këto një herë apo asnjëherë në kohën e sotshme janë si teoritë bardhëzi, o kështu o ashtu. Edhe këto lloj gjykime sempliste në kohën kur gjërat janë duke evoluar, duke ndryshuar, është vështirë t'i thuash, ose mund t'i thuash për të qenë konformist me shumicën e moralit sundus të shoqërisë, mund t'i thuash për të mbrojtur veten moralisht nga paragjykimet e atyre që dëgjojnë, mund t'i thuash për shumë arsye. Unë besoj që dashuria është një ndjenjë unikale. Natyrisht është se cila dashuri ka vendin e vet,
Unë nuk them që nuk ka një dashuri që është e madhe, por besoj që njeriu, si pasaj logjike, nëse humbet nga një dashuri e caktuar, në cilën ka hyrë sinqerisht dhe është gënjur prej saj, apo ka pësuar një dram, një traumë, një gjë që janë normale të ndodhin sot, sepse siç po e shikoni, këto të gjitha martesat që bëhen, sidomos martesat e para, janë në masën 95% të bëra me një dashuri që ka qenë e fortë. Domethënë, atraksioni i partnerëve ka qenë i fortë. Ideja që kanë hyrë në martesë përmes dashurisë ka qenë që kjo do të jetë definitive. Në këtë kuptim, sipas jush, dashuria e parë është dashuria më e fortë, më e sinqerta? Unë nuk e di, nuk do jem në gjendje, po nga bisedat që kam bërë me njerëzit, për shembull, unë kam shok të mi që kanë bërë martesa të dyta, apo ndoshta mund të ketë raste edhe martesa të treta për shkaqe të ndryshme, megjithatë, secili prej tyre ka gjykimin e vet për cilën dashuri. Zakonisht pëlqejnë më shumë atë dashuri që jetojnë. Ajo që jetohet është më e mirë se sa ajo që ka lënë përpara apo që ka ikur. Ashtu duhet të jetë në fakt. Do presim një telefonat për momentin. Përshëndetje. Përshëndetje. Po përshëndetje zotëri, po ju dëgjoj. U falenderoj për emisionin. Falenderojmë juve që në ndiqni. Zoti Tushi është një sociolog shumë i përgatitur, kollëdaka jam. Këto emisione duhet jepen më shpesh. Më shpesh. Këto tema është ideja. Alo? Po, ju dëgjojmë. Po, këto emisione duhet jepen më shpesh. Për mua janë më shumë vlerë. Duhet praktikohen edhe tek me emrin e familjeve, se janë shumë që nikon edhe kultura familjare. Sigurisht. Prandaj zoti Tushi është një njeri që këto emisione me të vërtet ja përshtat edhe kohës, kërkon që edhe koha vetë të nikoj tek njerëzit, kërkon që edhe koha vetë mos merret parasysh gjithë shka vetëm në ufori, prandaj jeta familjare është familjare. Unë jam kundra atyne njerëzve që duhet ta kritikojmë, që bojnë jetën, familja është, prindja është në shtëpi dhe fëmia është jashtë, në orën 12 natës, në orën 1 natës. Kjo nuk është kulturë, nuk është modeste, nuk është as dashuri, kjo është një injorim i karakterit familjar. Interesant, këndvështrimi juaj dhe i drejtë, në fakt, duhet pranuar. Për mua nuk është i drejtë. Prandaj, unë nuk jam kundër dashurisë. Por, edhe ajo kur linin, se unë konstatoj shumë ndarje të çifteve mos marteset, jo dashurisë, po mos marteset. Duhet të kufizohen edhe këta njerëz. Se në të gjithë botë dashuria është para kohës tonë, para nesh, e kanë fillu, por e kanë fillu me kulturë. E kanë fillu me modesti karakterit. Deri që është lidhë me familje, është dashuru. Kur është lidhë me familje, në kufizu, ka nërtu jetën familjare. Ka kërku të ketë perspektivë karakteri familjarë. Kurse unë shof edhe shumë qifte që ndahen. Por janë përfajet e njëjtë ose tjetrit. Unë jam dakord me zotnin i cili është shumë konstruktiv në këto që thot. Po, ndoshta sotria mund na dëgjojë nga televizori për të mos e mbajtur. Qofse s'ka gjë se mos i preva fjalën. Për të mos e mbajtur në linjë. Jo, te falenderoj zoti Tushi. Faleminderit për ju. Unë kam qef se jo se ky televizor nuk është i njekur nga njerëzit, se unë rastisht e qova, vetëm e gjova. Unë kam qef të krijohen edhe biseda familjare në studio. Po, ndoshta dhe kjo do ishte një propozim interesant nga ana ju. Edhe modestia familjare më kon shumë këtu. Sigurisht. Ju falenderojmë. Kundra adoleshencës që duhan dhe dashuri nuk shkojnë të dy, asnjëna nuk shkojnë njëna me tjetrën. Ju falenderojmë zotëri që jeni bërë pjesë e programit tonë. Ju përshëndesim. Po, një koment për zotnin, i cili ishte jashtëzakonisht i orientuar sakt në ato që thot. Po unë besoj që me qënë se ndërhyrja e zotnisë ishte në momentin e dur, dhe
në qoftë se do të zbërthejmë atë që tha, do ta kthejmë domethënë në interpretim sociologjik, zotnia tha një gjë shumë interesante. Domethënë, edhe kjo ndjenja e dashurisë dhe problemet e tjera që kanë bëj deri te çështja e fundit që shtroi për adoleshentët, janë probleme që marrin rrugë, që zgjidhen kulturalisht, që kthehen në modele në familje. Dhe kjo që tha zotnia është shumë e rëndësishme. Nuk ka rrugë tjetër në qoftë se ne sot duam të ndërtojmë të rinj të shëndetshëm që të dashurojnë në mënyrë të shëndetshme, që ta kuptojnë se ç'është atë, ajo dhe përgjegjësitë e saj, padyshim dhe përgjegjësitë e saj, vetëm nëpërmjet pikërisht krijimit të një lloj familje, siç tha zotnia, të një lloj përgjegjësie prindërore, të një lloj aftësie për të prindëruar, për të marrë vesh me të tjerët, me adoleshentët, së pari njerë duke dhënë modelin personal në jetën familjare, duke qenë për vete. Unë nuk them se njerëzit janë kështu statute që veprojnë në mënyrë të ngurtë. Jo, njerëzit janë njerëz, edhe në familje janë njerëz, sepse dhe familja e sotshme është liberalizuar, është në kuptimin është demokratizuar. Pra marrëdhëniet e sotshme të zotnisë me fëmijët e tij, me adoleshentët apo me secilit prej nesh janë marrëdhënie më dinamike. Domethënë, sot ti nuk ke të drejtë ti ndërhysh adoleshentit e të riut në mënyrë brutale si dikur, që çe ke këtë shoqe, pse ke atë shoqe, pse po lidhesh telefon, pse të erdhi në shtëpi, pse vajte në shtëpi etj etj. Koha sot ka ndryshuar. Nuk është kjo garancia nëpërmjet kontrollit të dashurisë të rinjve apo qoftë të dashurisë në tërësi. Përkundrazi, garancia është elementi kulturologjik, domethënë stofi i familjes. Stofu kuptoj tërësinë e parimeve që kanë familja në ndërtimin e saj, në rregullimin e marrëdhënieve brenda saj, në korrigjimin e gjërave defekte që ka çdo familje, sepse natyrisht është jeta, inkluzive dhe dashurinë, e cila është një element se më pyete mua mësohet, po, ja tani mësohet. Po mësohet në familje, nga modelet, edukohet në familje më shumë se sa mësohet, sepse atje është si thua, ajo kudra ku gradualisht tek njeriu skaliten ato tipare, ato individualitete me të cilat ai del në jetë dhe ndërton jetën e tij. Qarkullojnë dhe ide, thuhet, kemi dëgjuar se dashuria cilësohet edhe si një lloj sëmundje ndonjëherë ose patologji e trurit. Ju jeni dakord me këtë pjesë, do të ishte komenti, opinioni juaj? Po, më përpara edhe sot ka njerëz që sëmuren, do e mos që sëmuren nga dashuria, plot njerëz nga pasionet e tepërta, nga të dhënurit e tepërt pas dashurisë, dhe ju e dini që për fat keq në kohën e sotshme më vjen keq që dëgjoj ndonjëherë që ka edhe akte të tilla të vetvrasjes së të rinjve pikërisht nga që pësojnë zhgënjime nga dashuria. Kjo nuk më duket e drejtë. Domethënë, shndrimi i një dashurie sado e fortë që tjetë në një patologji, domethënë në një farë mënyrë që njeriu të bjerë në një pozitë që s'është në gjendje më të administrojë veten, për shkak se ka pësuar një zhgënjim të madh në një ndjenjë të tillë sublime, natyrisht shumë të rëndësishme, sepse nuk është e lehtë që të jepesh sinqerisht në një ndjenjë dashurore dhe pastaj të pësosh zhgënjimi më të madh. Ky është një moment traume shumë i thellë dhe ka njerëz që e përjetojnë në mënyra të ndryshme. Zakonisht këtë e pësojnë më shumë njerëzit që janë të sinqertë, po përdor një term të pastërvitur në kuptimin, po, dhe ne duhet i mësojmë, dhe meqense prap po kthehem te zotnia, ne duhet i mësojmë fëmijët tanë. Mua më vjen shumë keq që shikoj nga njerë që ka prindër të cilët i fusin fëmijët në pruvet për t'i ruajtur nga këto rreziqet e dashurisë, apo nga rreziqet e marrëdhënieve dashurore të parakoshme, apo që nuk kanë ndonjë vlerë të madhe, dhe pastaj fëmijët e tyre janë pa përgatitur dhe pësojnë zhgënjime të tilla, pastaj pësojnë trauma psikike, pësojnë deformime të tyre të jetës së tyre, vetë izolohen, mbyllen, e përjetojnë si tragjedi. Ajo është i dram, po tragjedis është. Dram është, natyrisht, është dram. Po është i dram që korrigjohet. Po njeriu i Zot është ai që pikërisht prandaj po themi që ka dashuri të tjera. Atëherë do të thotë që kjo është dashuri e shkatërruar, e prishur, e humbur, e cila nuk ka më vlerë, duhet dilituar. Gradualisht, natyrisht, se nuk është kompjuter njeriu që shkel delete dhe i heq ato që ka shkruar përpara. Jo, po megjithatë, ai duhet vazhdoj të shikoj, të korrigjoj veten mos, të gjej statusin e ri, të gjej dashurinë e re që do t'i vi përpara që i takon, po jo të marr rrugën mbrapa. Shikoni, nuk është unë nuk e konsideroj dashuri të madhe atë dashuri që shoqërohet me akte, me suicid, me vetvrasje, me humbjen e jetës. Ajo është një turp. Ai është jo vetëm krim social, sepse këtë nuk e fala Zoti, dhe duhet ta dinë të rinjtë e sotshëm. Që edhe kur bën një veprim të tillë të marr, që të humbasësh jetën për shkak se të ka lënë e dashura apo i dashuri, edhe Zoti, që është atje ku është, nuk e di ku është, nuk të pret mirë kur i ke marrë jetën vetë, se ke këtë drejtë ta bësh. Përkundrazi, ajo është një humbje, është një betejë e humbur,
Po nuk është tër lufta e njeriut për të gjetur dashurinë e vërtet në jetën e tij dhe koha ka treguar. Mund të një dashuri tjetër. Absolutisht në përgjithësi të gjithë njerëzit që janë riorientuar drejt pasi kanë humbur dashurinë e parë apo dashurinë e radhës, kanë gjetur forca, energji që të sigurojnë një jetë më të dobishme, më të shëndetshme, një dashuri më të fortë, një partner më të mirë me të cilin kur ka kujtuar se ku ka qenë atë ferr i cili ishte dukur idilik, e kupton fare mirë se çfarë ka gjetur në jetën e tij të vërtetë. Do të jetë një mesazh shumë shumë pozitiv. Ishte shumë i mirë për të rinë veçarisht. Për gjithë të rinë që na ndjekin dhe ndoshta jo të rinë në këtë ekstrem, por që mendojnë edhe për situata të tjera, të veprojnë situatat pakëndshme në momentet kur ndodhin këto gjëra. Ndërkohë, të flasim për një pjesë tjetër. Ndonjëherë ndodh ose duket sikur dashuria nuk na mjafton, nuk na mbush, nuk na ngop si ndjenjë. Çfarë kërkojmë ne në të vërtetë kur nuk jemi të kënaqur nga dashuria? Kjo nuk, to termat që kanë konotacion materialist nuk na mbush, nuk na ngop, etj janë çik gjëra materiale dhe kur nuk na mjafton dashuria, kur nuk kënaqemi me dashurinë, çfarë duam në të vërtetë? Për qenë të lumtur. Shikoni. Për qenë mirë. Shikoni, dashuria nuk është ndonjë bateri e karikuar që e merr vë te vetja dhe ajo funksionon pambarimisht. Ajo ka nevojë të rikarikohet vazhdimisht, është një ndjenjë që ka nevojë të jetë e përhershme, të ketë vlerësimin e saj në kontekste të caktuara të jetës, përballë dallëve të saj, problemeve të saj. Pra, në një farë mënyrë zakonisht fillon ajo nuk e ndjen vetë të ngopur ose si thua, fillon të bëhet dashuria ose lidhja fillon të bëhet e bezdisshme, kur ajo fillon të gryhet nga brenda nga patologjitë e saj. E thash dhe pak më përpara, po të shikoni sot, po të studioni dhe po të analizojmë pikërisht shkaqet e divorceve, një pjesë e madhe e tyre që kthehen në grindje, në konflikte, nuk janë vetëm për shkak të tradhtisë bashkëtorë ose të elementeve të tjera, po kanë dhe arsye të tjera, të cilat gradualisht, nëse kjo marrëdhënie, nga një marrëdhënie inkandeshente e përfituar në mënyrë të trëndafilt, se dy njerëz që do jetojnë vazhdimisht të lumtur, se ky është përfytyrimi fillestar i dashurisë së njeriu dhe shumë mirë që është i tillë, por edhe ka fuqi, sepse e mendon gjithmonë në trajt ideale, por kur hyn në rrugët dhe në hapat e vazhdueshme, në inkrementalizmin e saj, domethënë ecurinë e saj, ajo ka problemet e veta. Dhe çështja është që kjo lidhje, kjo dashuri, kjo ndjenjë ka mundësi që të pësoj ruptura, të pësoj dëmtime, të pësoj pikërisht nga fakti që nga mënyra se si sillen partnerët me të, pra nëse këtë bateri të ndjenjave të përbashkëta e karikon, e mban vazhdimisht të temperuar, apo njëri i bie gozhës dhe tjetri i bie patkojt, dhe kjo lidhje nga një fillon të bëhet e mërzitshme. Shikoni, të jeni të sigurt që pjesa më e madhe e konflikteve në familjet e sotshme, pjesa më e madhe destruktimit të dashurive të sotme vijnë nga grindjet. Dhe një pjesë e madhe e grindjeve janë grindje që vijnë për karaktere ekzibicionale, për teka, rritë e sotshme janë bërë shumë tekanjos. Domethënë kanë teka, e kanë, ku diun, ky sherrri u është bërë si limf, kanë qejf të jenë të zëmëruar, kanë qejf herë pas mirë, natyrisht ajo ka, edhe grindja është, duhet bërë, është e bukur, edhe mbajtja mëri në dashuri kthehet në një forcë pasi e kalon atë mërinë për një arsye të ndryshme, po në qoftë këtë bën modus vivendi, pra në qoftë se një lidhje dashurore i fut grindje në mes, i fut dyshimin në mes, i fut skepticizmin reciprok në mes, atë ajo s'mund të jetë e qëndrueshme. Do e mos ja do bëhet ferr për njërin ose për të dy bashkë. Do e mos që secili nga partnerët nuk do në vend që të ndjej se ka pranë të dashurin, do të ndjej se ka pranë armikun. E në momentin që partneri bëhet i huaj për ty, i huaj për tjetrin, atëherë do të thotë që akulli në mes është krijuar, ajo urë ka filluar të shtrëmbërohet edhe me siguri që nëse nuk të lëkundet dhe nëse nuk e rregullojmë, është e sigurt që ato do shëmbet dhe pastaj do e mos nuk ndihesh i kënaqur në dashuria. Po, kemi mbërritur kështu edhe në fund të zotit Ushi, këto ishin minutat që kishim në dispozicion për të folur për këtë temë të gjerë, mund të flitet shumë, një temë komplekse ju e thatë që në fillim të programit, një temë e cila ka përkufizime sipas secili e përkufizon ashtu si di. Këto ishin minuta shumë të bukura edhe për mua natyrisht, edhe uroj që ata që na kanë dëgjuar të na kuptojnë drejt në dëshirën e mirë që kemi për të rregulluar gjërat, për të ndihmuar, sepse natyrisht të tërë kemi nevojë, edhe unë, inkluziv bashkë me të tjerët, mësojmë nga njëri tjetri për të gjetur rrugët më të mira për të rregulluar jetën tonë. Ishte kënaqësi që ishit me ne, ju falenderoj.